ngjyrë të kuqe në mënyrë simbolike. Protestuesit e aktivistët për të drejtat e grave hodhën në drejtim të stacionit kryesor të policisë në Prishtinë. Përmes këtij akti, kritikuan institucionin për mos reagim në rastet e dhunës dhe vrasjeve të grave, anëse aty nuk u penguan, kur mbërritën tek ndërtesa e qeverisë, u pritën me rezistencë të policisë së Kosovës, që nuk i lejoi të afrohen aty, ku për qëllim kishin të lexojnë kërkesat e tyre për institucionet. Së paku 8 vjet prej së organizohet marshi, kjo është hera e parë që është penguar nga policia. Është hera e parë që sa vite që dalim asnjëherë s'na kanë dhënë policia me na pengu, për shkak se na paraprakisht marrim edhe leje, edhe kena oraren e caktuar kur mundem me shfrytëzuar hapësirat publike. Mirpo është hera e parë, plus është hera e parë më e çuditshme që dalim specialcat. Domethënë asnjë qeveri të kaluar nuk na kanë dalë specialcat me na pengu në marsh. Në ditën ndërkombëtare të gruas, gjyqësori është kritikuar për mos progres në trajtim të rasteve të dhunës në baza gjinore. Në aspektin shtetëror, është i pas qalime në të njëjtin format që ka pas në kaluarën, ende kemi gratë të vrara, ende kemi dënime shumë të vogla për që ju ipën kryerësve, edhe kështu që nuk është jemi ty pa një ndryshim sa do pak në aspektin shtetëror. Një zëri me barazin e drejtësim për gratë, janë dhënë dhe mesazhe për njëra tjetrën. Qika vtreja ju kisha thonë mësë më dorëzua asë një herë dhe me luftu fort, sidomos me një vend që është patriarkal dhe sidomos me një vend që mundohet më të shkel drejtat, ju kisha thonë me luftu sa ma fort edhe mësë më arru që në krajët me pas njëna tjetërën edhe me mbrojt njëna tjetërën. 54 graja më vrarë në Kosovë në 13 vitet e fundit si pasoj dhunës nga burrat. Rasti fundit tragjike shokues ishte ai vrasjes së Liridona Ademajt, që në sy të fëmijëve të saj u ekzekutua nga një vrasës i paguar nga burri i tendierës. Të tjera raste tragjike ndër vite kanë treguar edhe për mungesë veprimesh nga organet e drejtësisë, e në raste të caktuar edhe potencialisht parandalim të vrasjeve, po të veprohej me kohë, siç ishte Liria Qerimaj, që u vra vetëm pak ditë pasi kishte paraqitur rastin në polici, por ky institucion e as prokuroria nuk ishte ndërmarrë asnjë hap që ta mbrojnë të ndjerën.